U prezantua të hënë programi kodimit që si pas tre ministreve të linjës do të ja brenda një kohë të shkurtër të rinjve të përfshirë qelësim për të hyrë në tregun global online me pagat e larta. Ministre e Financave dhe Ekonomisë Delina Ibrahimaj, Ministre e Arsimit dhe Sportit e Viskushi, si dhe Ministre e Shtetit për Rinin dhe Fëmijit Bora Muzhaqi, shpallën thirrjen e parë për të gjithë të rinjë që duan të marrin pjesë në programin e kodimit, i cili çelët nga qeveria shqiptare si një derë re e së ardhmes për të rinjtë. Kjo është arsye pse qeveria shqiptare ka prej disa muajsh tashmë që flet për programin e kodimit. Ne shkurt i referohemi programi kodimit, po në fakt ai është një program i formimit profesional në të cilin ne kemi menduar që të nxisim dhe të subvencionojmë një pjesë të kostos së këtij programi, të këtyre programeve të zhvillimit të arsimit profesional në IT, duke i ardhur në ndihmë të gjithë atyre që duan të investojnë dhe që duan të ndryshojnë karrierën e tyre, për t'u aftësuar në kodim, por edhe në element të tjerë të IT-s. Jetojmë në një botë shumë dinamike, me zhvillime të vrullshme, të cilat ofrojnë shumë mundësi për të rinjtë tanë. Nga njëra anë është zhvillimi i teknologjisë, nga ana tjetër inovacioni, nga ana tjetër është globalizimi, nga ana tjetër tregu i punës që transformohet çdo ditë dhe ofron profesione të reja, kërkon profesione të reja. E pra, ka shumë mundësi për të rinj. Ne studiojmë në gjimnazin Ismail Qemali. Në fakt, eksperienca jo në programim ka filluar në një mënyrë mjaft rastësore, pasi nuk ishim të informuar, apo nuk ishim një interes më parë për këtë fush, por falëndimës të një komuniteti të rinjve të Albanian ICT Academy, ne informuam më shumë mbi kodimin dhe përparësitë e tij. Përgjatë këtyre viteve që kemi studiuar programim, jemi njohur me gjuhë të ndryshme si Python, C++, JavaScript, një ori për web dhe graphic design. Sa më shumë që mësonim rreth teknologjisë dhe IT-s, aq më shumë u rrit dhe pasioni, duke u kthyer kështu në një prioritet dhe duke na nxitur ne për të qenë pjesëmarrëse në hakathone të ndryshme që zhvillohen këtu dhe ndërkombëtarisht. Ky program do të jap mundësi të rinjve të talentuar dhe të sapo dalë nga bankat e shkollave të kenë mundësi për paga më të larta dhe rritje profesionale. Programi mund të gjendet lehtësisht në një Albania dhe nga hëna e 23 janarit është i aksesueshëm për të gjithë të interesuarit.